se unë nuk munda ta vazhdoja shkollën. Por kështu qenka, kur po ishe jetime, qenke si një zog pa krah, I cili nuk mund të bëj asgjë dhe gjithmonë është I etur për dashuri të sinqertë. E nderuar faqe. Sot dua të shpreh një dhimbje shpirtërore që filloi nga mosha 7 vjeçare, kur babi im vdiq aksidentalisht. Që atëherë filloi feri për mua dhe nënën time. Ajo ishte shumë e re, por ajo ishte betuar se s'do më braktiste, sepse kishim shtëpinë dhe të ardhmen nga dajallarët. Mirë po këtë gjë nuk e lejoi xhaxha im. Dhe erdhen në përfundim, larguan nënën time nga shtëpia. Më ndan nga ajo me shumë mund. Edhe sot më kujtohen lodh dhe britma e nënës time. Ajo dhe daja më premtuan se me çdo kusht do të më merr nëna pranë. Shkoi një vit dhe nëna ime kishte shkuar në përgjyqe, por fatkeqësisht nuk lejuan të më merrte me vete, pasi që nëna ime nuk kishte paskuror me babain tim të mirë. Që nga ajo ditë më nuk më lejuan as nënën ta takoj. Gjaxha im më mbylli me gruan e ti. Unë kujdesem që nga ajo mosh për fëmit e ti. Tani kam 19 vite dhe vetëm për punët e shtëpis kujdesem, për dy vajzat e gjaxhajt dhe djalin. Ata vjojnë shkollën, unë mbeta vetëm me shkollë fillore. Nuk kam drejt fjale në këtë shtëpi, ku dikur jetova 7 vite me dy prindë e mi. Tani jam me gjaxhajn, ku jam si një shërbëtore e familjes së ti. Gjatë kësaj periudhe kam hequr shumë në këtë shtëpi, asnjëri nuk më don. E them këtë sepse nuk kanë asnjë ndjenjë për mua, se po të ishte ndonjë person tjetër, ndoshta s'do të mund ta donte vajzën e vëllau të ndjerë, por mbase do të kishte mëshirë sado pak dhe do të afronte nga vetes. Por ky gjaxha im nuk e di se më ka folur ndonjëherë një fjalë të mirë pozitive, por gjithçka që kam mësuar nga ai është negativ dhe sjellje shumë të këqija ndaj meje. Ju vetë mund të gjykoni faktin se mua më la me shkollë fillore, ndërsa vajzat e tyre vazhdojnë shkollimin. Atëherë çfarë qen kam unë për të? Pse unë nuk munda ta vazhdoja shkollën? Por kështu qenka, kur po ishe jetime, qenke si një zog pa krah, I cili nuk mund të bëj asgjë dhe gjithmonë është I etur për dashuri të sinqertë. Por diçka e bukur më ndodhi. Halla ime, asaj që ju digjet shpirti për mua, ajo jeton në Belgjik. Kishte ra në kontakt me nënën time dhe më lajmëroj. Nëna ime ka një jetë të mirë atje tek dajet dhe ka punë. Nuk ishte martuar, çdo herë ajo kishte menduar dhe shpresuar të më ketë afër. Dhe halla më dha telefonin, këtë telefonin që sot kam e po shkruaj tani. Kontaktova fshehurazi me nënën, dhe nëna me hallën më kanë premtuar se do të më nxjerrin nga këtu. Nëna ime do kthehet këtë muaj në Kosovë, dhe unë duhet të braktis gjaxhajn, e të shkoj të nëna ime. Por kam frikë se mos po lëndohet nëna prapë, dhe hallën time mos po përjashtojnë nga familja. Po sikur mos kem sukses me nënën të bashkohem, çfarë do më gjen? Po të më kthejmë prapë këtu tek gjaxhaj, do të jetë keq për mua. Kam frikë shumë. Ju lutem më këshilloni.